qitë politikane, sepse nuk bë pjesë e një situatë në Partinë Demokratike që degenerojë në mungesë rregullash dhe degenerojë në çbërjen e PD-s. Zonja Topalli ka qenë konsekuente në këtë pikë dhe me argumenta, e ka kundërshtuar zotin Basha, ndonëse mund t'ishte bërë pjesë dhe mund t'ishte domthonë në atë vorbullën e drejtimit dhe parlamentit edhe gjatë asaj periudhe. Kjo më bën që unë të gëzoj respekt. Thashë edhe siç thashë, vjen nga një familje me tradita dhe një familje që ka pjesë në historinë e këtij vendi, dhe ajo çfarë që donte zonja Topalli është fakti i aktivizimit, reaktivizimit saj në politikë dhe në periudhën e foltores dhe më vonë, ndonëse ajo kanë jetë e heshtur në një kohë gjatë, fakti që aty po ndodhin gjëra edhe më të rënda se çka ndodh kohën e Lulzim Bashës, dhe nuk ka një reagim nga zonja Topalli, që është natyrën e saj të reagojë ndaj mungesës rregullave, e ka bërë zonjën Topalli në një figurë jo shumë aktive dhe njëri jo shumë prezente sot në politikë, dhe kjo patjetër që e pengon, sepse ti jesh në institucione drejtuese të larta të një partie dhe mos ti jesh aktiv patjetër që ka ato minuset e veta. Megjithatë, unë mendoj që zonja Topalli përballë ballës është gjetur një figurë e një njeriu që të paktën në anën vizuale qëndron shumë më lart, po edhe në përmbajtje, edhe në brendësi, edhe në përmbajtje qëndron më lart. Po pse po nuk do votojnë Topallin? Nuk do votojnë zonjën Topalli, do votojnë Partinë Demokratike. Unë kuptoj këtë, po duke vu Partia Demokratike, një personalitet si zonja Topalli merr maksimumin e vet në atë që mund të marrë. Okay. Pa, mund ta mbledhë diasporën që është kundra Ramës? Bala, po, megjithatë më bëri përshtypje ajo që tha Ibseni. Po. Edhe nga ana vizuale tha, por në politikë ndikon ana vizuale apo ka elemente të tjera? Gjykimin tim tani si e shikon zonja Topalli? Gjykimin tim përveç marrëdhënieve ndërpersonale, unë nuk kam më asnjëri nga ata marrëdhënie ndërpersonale. Flasim politikisht. Politikisht, gjykimin tim e para herë, shkëputja nga politika është edhe e mirë dhe e keqe. Pra, zonja Topalli mund të ndimoj përsa i përket asaj që shqiptarët të harrojnë, më të harrojnë ato kape për zhelesh zere jashtë, ose kape për zhelesh putë mrena, dhe do kujtohen më shumë se çfarë ka bërë zoti Balla, ose mangësit që ka zoti Balla për kunder shqiptarëve ose opinionit publik. Por, në gjykimin tim, kur kemi një taulant i cili është shumë i angazhuar me politikën, e njeh shumë mirë rrugën për të shkuar te votuesit, janë shumë të organizuar, se edhe kjo vonesa nuk mund thuash që ne nuk kishim paguanim pret që të votoj diaspora dhe nuk kemi para për të shkuar nga mbrapa të diasporës. Pra këta po i bëjmë. Pse kanë dallëqë ato? Besoj ato janë shit. Ato janë deklarat. Aty ka njerëz pa nivel sa dushë dhe ka njerëz që deklarojnë çu budalliqë është nga mëngjesi deri në darkë. Po jo arsyet për sa kohë. Një pjesë arsyet që ulin imazhin. Po të garantoj unë që në problemi më i madh i opozitës ka përqenë që nuk ngjet me diasporën. Nuk është se po pse më fal, më fal, më fal, më fal. Pse nuk fillon takimin? Më fal, të lutem, oj Sen. Më falë, vetëm zonja Maltezi, e cila më delë për ditë me bluzën Free Berisha, argjoj 500.000 pound për t'i heqë njollën babaj dhe familjës.